Mirë, në këtë momente ne do të flasim për zhvillimet e politikës në vendin tonë, ashtu si kurse e thashe dhe pak më parë, zgjedhjet e 4 gushtit në Himar, në fakt, socialistët kanë bërë që ditën e sotme në mbledhjen e tyre që kanë nisur në orën 8:30 minuta dhe tashmë ka përfunduar, kanë zgjedhur Vangel Tavon, kandidat për kryetar bashkie. Mola, nuk e di nëse e kam në këtë momente në një lidhje të drejtë për drejtë, është gazetarja e politikës. Mola, të përshëndes, a ka marruar mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste që ka nisi në orën 8:30 minuta ditën e sotme dhe po ashtu dua të të pyes se çfarë ke arritur të mësosh përveç kandidatit tashmë të propozuar Vangel Tavo për Himarën. Të përshëndes, Lilia, atëherë mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste ka zgjedhur Vangel Tavon si kandidatin zyrtar të zgjedhjeve të 4 gushtit në Himar. Kjo kandidaturë, në fakt ky finalizimi i kandidaturës erdhi pas mbledhjes ku vet kryesocialisti Edi Rama mblodhi anëtarët e kryesisë së partisë të cilën ai drejton në mbledhjen e cilës zgjati vetëm 25 minuta, duke zgjedhur kështu zyrtarisht Vangel Tavon prefektin e Vlorës në fakt si kandidat datin për bashkinë e Himarës për zgjedhjet e pjesëshme që do të mbahen në 4 gusht. Gjithashtu një tjetër e dhënë e cila u mësua nga mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste ishte se do të ketë një spostim në fakt të datës kongresit të jashtëzakonshëm të Partisë Socialiste, e cila në fakt ishte parashikuar në datën 20 korrik, ajo do të shtyhet për datën 27 korrik për shkak të agjendës që kanë dhe disa prej pristarëve të Partisë Socialiste. Nga ana tjetër ishte sekretari i përgjithshëm i kësaj partie Blendi Klosi, i cili bëri me dije se në mbledhjen e kryesisë gjithashtu u ezauruan dhe çështjet e tjera të cilat kishin të bënin dhe me punimet e asamblesë. Ndërkohë, nga ana tjetër duket se Partia Socialiste i ka përshpejtuar procedurat sa i përket zgjedhjeve të pjesëshme në Himar, pasi na ndajnë në fakt vetëm disa javë nga data zyrtare e votimit në Himar. Të paktën kryesocialisti Edi Rama së bashku me kryesinë e tij zgjodhën si kandidat prefekt prefektin e Vlorës, të cilin ishte aluduar tashmë prej disa javësh se do të ishte ai kandidati i Himarës, ndërkohë që me sa duket zyrtarizimi i emrit erdhi këtë të hënë. Ndërkohë, nga ana tjetër mbetet për të parë se cili do të jetë kundërshtari i Vangel Tavos në zgjedhjet e 4 gushtit në Himar nga ana e opozitës, pasi demokratët ende nuk kanë një emër zyrtar dhe një kandidaturë që ata do ta hedhin në zgjedhjet e pjesëshme. Lili, ndërkohë nuk e di të pyes Mola nëse shtyrja e kongresit për në datë 27 ka lidhje me mbajtjen e zgjedhjeve më 4 gusht, zgjedhjeve të pjesëshme që mbahen në Himar? Jo, në fakt, Lili, ishte një spostim agjende për shkak të dhe udhtimeve apo më saktë dhe agjendës së zënë që kishin disa prej anëtarëve të Partisë Socialiste. Për këtë arsye, të pak në kështu u shpjegua nga sekretari i përgjithshëm arsyeja e shtyrjes. Por në fakt, kjo nuk do të ketë shumë lidhje, pasi në kongresin e jashtëzakonshëm do të jetë vetëm votbesimi i asamblesë së re, ndërkohë që asambleja që pritet të mbahet në fund të gushtit, ajo do të jetë vendimare, pasi do të ketë zgjedhja kryesore si së re, që ka të bëjë drejt për drejt me zgjedhjet e 2025-s, por duke u nisur dhe nga fakti që në 4 gusht do të jenë zgjedhjet e pjesëshme të Himarës dhe nuk do të kemi një kryesi të re e cila mund të prek dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve të 4 gushtit, atëherë i bie që më së shumti ti Partia Socialiste po i merr këto hapa më shumë për zgjedhjet e 2025-s, ku në fakt do të jenë zgjedhjet parlamentare dhe ato më të rëndësishme të ndërkohë, nga ana tjetër, zgjedhjet e Himarës sigurisht do të drejtohen nga ana e Partisë Socialiste, të paktën do të drejtohen nga drejtuesi i qarkut politik i PS-së së Vlorës, Blendi Klosi, i cili është dhe sekretar i përgjithshëm, gjithashtu sigurisht dhe bashkë me kandidatin e tij Vangel Tavon. Ndërkohë, siç e thash dhe pak më parë, mbetet enigmë ende se cili do të jetë dhe kandidati i opozitës, pasi ende nuk kanë një zyrtarizim të emrit që do të nxjerrin në garën 4 gushtit. Ndërkohë, teksa majoranca në fakt e ka zgjedhur tashmë kandidatin e tyre për zgjedhjet e pjesëshme në Himar, dua të të pyesën nëse ka indicie nga opozita në lidhje me nëse ka organizim të tyre apo jo për një kandidat përballë Vangel Tavos.
Në fakt, ka një indicje, të pak të një emër që aludohet se do të jetë kandidati i marës nga ana e opozitës, është Pedro Beliri, në fakt emri i lakuar në ndërmjet antarve të opozitës, pra djali i Fredi Beliri, të cili ishte edhe krye bashkiaku i zjedhur i marës në zjedhjet e 14 majt, por që nuk mundi të betoj për shkak të arrestimit të tij vetëm 2 ditë për para zjedhjeve për nën akuzën e blerjes së votës, ndërkohë dhe gjykata e apelit e cila vendosi dhe 2 vite burgim për Fredi Belerin, por me sa duket djali i tij duket se do të kandidojë kundra Vangel Tavos, të paktën kështu aludohet në kalet e opozitës, për të marrë pjesë në garën e 4 gushtit. Nëse do të finalizohet apo jo, kjo mbetet për të parë në ditët në vijim, pasi ka mbetur vetëm një javë kohë në fakt për të zyrtarizuar dhe emrin, duke u nisur nga fakti se 2 javë do të jenë edhe fushat elektorale, pasi zgjedhjet e pjesëme janë një kohë më të shkurtuar se ato zgjedhjet tradicionale, të cilët kandidatët kanë më shumë kohë dhe vetë partitë politike kanë më shumë kohë për të zgjedhur emrat që do të hedhin në garë. Por siç e thash pak më parë, Pedro Beliri mbetet emri i aluduar në krahët e opozitës dhe mbetet për të parë nëse do të jetë ai i finalizuar apo jo. Mirë, Mola, unë të falenderoj shumë për të gjitha zhvillimet që na përcollën nga Selia Roz, teksa në këto momente juftoj të ndjekim edhe deklaratën e zotit Klosi me njëherë pas përfundimit të mbledhjes. Kryesia e mbledhur në ditën e sotme pati dy diskutime. E para, në zbatim të statutit të Partisë Socialiste dhe normave tona të brendshme, vendosëm në bazë propozimeve që vijnë nga Bashkia e Marrës për kandidaturën e Vangel Tavos si kandidat i Partisë Socialiste në garën për kryetar bashkie në Bashkinë e Marrë, dhe po ashtu diskutuam mbi mbarvajtjen e kongresit, i cili do të zhvillohet në datën 27 korrik, një kongres i cili është një kongres zgjedhor ku do të zgjidhet asambleja e re kombëtare e Partisë Socialiste, forumi dhe saj më të lartë, por do të ketë diskutime për situatën të cilën në vizion e vitit 2030 po funksionon edhe çfarë kemi realizuar në këtë aspekt. Zoti Klosi, pse me figurën e Vangel Tavos për kandidat Partisë Socialiste në Bashkinë e Himarës? Figura e Vangel Tavos vjen si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohur si asaj zone, asaj në krajinë, dhe pashu vjen nga një disa beteja elektorale, gare elektorale, cilat e kam përgatitur atë për të qenë një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashtu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. Jeni të kompleksuar nga rezultati i ngushtë një vit më parë me shumë pak vota u ndat nga zgjedhjet e 14 maj 2023. Keni frikë për një skenar mbasi të ngjashëm? 4 gushti është shumë afër, do të kemi një garë të qetë elektorale dhe ne shkojmë për të pasur një rezultat jashtëzakonisht pozitiv në Bashkinë e Marrës. Faleminderit. Si shikon Partia Socialiste arrestimin e Ilir Peshës? Faleminderit, kjo ishte mbledhja kryesisë për ditën e sotme.